për të realizuar 84 votat e nevojshme për zgjidhje presidentin. Jo, jo, në raundin e fundit, 71, 71 presidenti. Fal, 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 fal. Ne zgjidhëm ne. Atë ka zgjidhur zoti Berisha me 71. Ka zgjidhur në 2008. Mendoj që do jetë kompromis. Ok. Po, jep një argument, se kam qef. Do më thënë se pyetja kush do t'jetë... Ndaj kujt me kë. Shiko, pyetja kush do t'jetë, duke si kush pyetja orakulli, po në fakt ka brënda argumentin. Do t'jetë një produkt kompromisi, do t'jetë... U s'përkoj identikitin. S'ka nevoj për kompromis, sa tha presidenti... S'ka nevoj për kompromis, s'ka nevoj, s'ka nevoj. Jo, jo, për mua nuk ka nevoj. Pikrish këtë do thonja, presidenti është në qersho, në korik të 2022, një minut, më lejo. Ndërkohë që deri në 2023-in, kryeministri ka gjithë pushtetin lokal në duart e veta. Pra, ka pushtet pa fund dhe fuqitë e presidentit janë të tilla që kryeministri nuk është se ka ndonjë nevojë të madhe për presidentin. Natyrisht... Falë, pse u sikletua për zotin Meta që ta heqë? Sepse zoti Meta është një tjetër standard presidenti. Jo, nëse thaj nuk i duhet, nëse ti thu nuk e ndjen. Zoti Meta është një tjetër standard, presidenti. Është lojtar i cili tjetër. Ai luajti ka shumë fort, sa që te xhaketës është paranojak. Shikon, ju thoni një sekond, shkurt kush nuk është. Vangjeli ti thua luajti për te xhaketës. Jam dakord me ty që momenti është për te xhaketës dhe kompetencën. Por përplasje ka pasur, kujtoj edhe mes Sali Berishës dhe Bamir Topit, njëri kryeministër, tjetri president. Jo të këtij niveli. Jo të këtij niveli, jo si mënyrë. Atëherë, jo, pra ne thamë ky grupi të tjerë, grupi i Puçisëve të 21 janarit ishte shumë po jo. Pavarësisht. Pavarësisht. Atëherë Rama nuk ka nevojë për kompromis me opozitën. Do ta zgjidh vetë. Përmendë zotin Basha, nuk është më pjesë e tavolinës sepse nuk ka çfarë afron. Zoti Basha gjithmonë më tepër mund të afrojë maksimumi votën e tij nëse nuk mungon në ato. S'duhet të vota. Ta mbyllim se edhe një pyetje funde për pjesën e parë. Në ato seancat e parlamentit, por unë besoj se kësaj radhe do ndodhin dy gjëra. Për herë të parë mbas 23 vjetësh që mbas Recep Mejdanit, socialistët do të kenë një president të tyre. Dhe ky president do të jetë presidente, do të jetë një grua. Ah, këtë model e kemi parë. Kjo është polifotoja që i jo, kjo e fundit nuk është në zbulim sepse e di gjithë ta. I qëndroi logjikës që kandidatura e presidentit do zgjidhet nga fotografin grupi ose nga krahu i së djathtës. Mund mos jetë një figurë aktive politike, po nuk duron zoti Rama. Po, çudit. Nuk duron dot. Po se kontrolloi. Megjithatë, se zë gjumi, po se kontrolloi atë. Megjithatë un i qëndroi kësaj logjike.